Mirë, faleminderit miq të dashur që na ndiqni në shoqërinë e këtij programi, ndërsa në fakt kemi folur dhe dje dhe gjatë këtyre ditëve në lidhje me mbylljen e rrjetit social TikTok. Një në fakt nga rrjetet që ka krijuar goxha probleme, sidomos tek përdorimi i tij tek adoleshentët, tek fëmijët dhe Shqipëria sot do ta mbyll këtë rrjet social TikTokun për të qëndruar një vit sa ne kemi informacione. Por kemi tani në lidhje të drejt për drejt pikërisht një koleg, gazetarin e njohur Osman Stafa është tani në lidhje Viber dhe apo Skype, gjithsesi është në lidhje të drejt për drejt. Do të na tregojë më shumë në lidhje me Shqipërinë sot pa TikTok, si ka nisur ose thënë ndryshe si është pritur, duke ditur që përdoret shumë TikToku, jo vetëm nga adoleshentë dhe fëmijët, por edhe nga të rriturit atje. Të përshëndes Osman. Ftesën. Besoj se je mirë ti gjithmonë në makinë, gjithmonë në punë apo jo, Gjithmonë në punë, dhe ta në kuvendin e Shqipërisë, gazetarë që në zhvillimet politike, patjetër jemi në gatish plot, edhe kështu që në makinë, po. Në makinë. Pyetja e parë që kam unë për ty, ti vetë përdor TikTokun? E ke përdorur? Gazetar dhe shumicën e temi denoncimit, unë kam problematikave sociale që mund ngrej apo edhe çështjeve politike, normalisht që përdor TikTokun si një formë e një medie e cila është e pacensuruar dhe që realisht ka një shikueshmëri shumë të madhe në rrjetet sociale, nëse ti bësh temi viral apo bësh interesant për njerëzit, për ata të cilët shikojnë. Por se po dëgjoja pak në formën e prezantimit të temës, në fakt është një fabul shumë e bukur e ngritur nga kryeministri i vendit Edi Rama, i cili thotë se nëse në TikTok zhvillohet bullizmi, gjuha e urrëties etj, ne po e mbyllim. Kur në fakt sipas meje, si gazetar them që nuk është kjo arsyeja e vërtet e mbylljes TikTokut në Shqipëri, sepse prej kohësh, jo vetëm edhe përpara se të krijohej TikToku, po të shikosh YouTube-in, po të shikosh Snapchat-in, po të shikosh Instagram-in, po të shikosh edhe platforma të tjera, gjuha e urrëties, gjuha e dhunës, temi gatrimet seksuale, çdo gjë tjetër, aty kanë qenë. Për shembull, ne nuk kemi asnjë lloj forme parandaluese që të ndalojmë për shembull një adoleshent për të aksesuar faqet pornografike, të cilat këtu në Shqipëri, ata të cilët kanë qendra interneti, deklarojnë se shikohen masivitet nga fëmijët e vegjël që shkojnë aty për të bërë detyrat. Atëherë, a është në të vërtetë ajo çfarë thotë kryeministri që ne po e mbyllim TikTokun për shkak se jemi në hall të madh se shoqëria shqiptare nga TikToku ka marrë gjuhën e urrëties, bullizmit dhe patjetër që gjuha e urrëties, bullizmi dhe tjerë, edhe unë si gazetar e kam ngritur si shqetësim për të thënë që po shpesh herë TikToku është kthyer në një problem për të rinjtë e vendit, sepse mënyra trajtohen gjërat, bullizmi, gjuha e urrëties, por ti nuk mund të kalosh në pikën ekstreme për ta mbyllur një nga këto platforma, sepse ti mendon kështu. Dhe do të tregoj diçka. Ideja për të mbyllur TikTokun lindi në momentin kur një 14 vjeçar këtu në Shqipëri, Martin Cani, u godit në shkollën Fanoli me thik, ndroi jetë në spital më vonë, kur ndërkohë vetë prindërit e këtij djali më kanë deklaruar se ky u krijua ideja sepse u anatemua dhe u deklarua se Martin Cani bashkë me vrasësin e tij patën një konflikt në TikTok. Gjë që nuk është e vërtetë, sepse prindërit e Martin Canit deklarojnë se djali ynë nuk e ka përdorur ndonjëherë TikTokun. E kupton? Dhe kryeministri i vendit deklaron dhe thotë se ne po e mbyllim TikTokun lidhur nga kjo ngjarje. Pra prindërit e tij thonë që jo. Por edhe sikur, domethënë, ti nuk mund të kalosh dot në pikën 0, pikën më ekstreme për të mbyllur një platformë, por ti krijon fillimisht disa filtra për të minimizuar bullizmin, gjuhën e urrëties, për të identifikuar këto burimet, për të mbyllur etj. Por ti nuk mundesh dot, domethënë, të kalosh në pikën fundore, në pikën
më ekstreme për të mbyllur këtë lloj platforme. Dhe tjetra, ka një vendim të gjykatës europiane për të drejtat e njeriut të vitit, dhe më ka disa vite në fakt, e cila është me YouTube-in që presidenti Recep Tayyip Erdogan ka mbyllur në Turqi. Pra ka disa vite që ka ndodhur kjo dhe gjykata europiane për drejtat e njeriut e rrëzoi këtë vendim për mbylljen e YouTube-it në Turqi. Njëtën gjë, unë jam pjesë asociacionit gazetarëve të Shqipërisë, jam antar bordi dhe së bashku me kolegët e tjerë do ta çojmë këtë çështje në gjykatën kushtetuese, sepse e cilësojmë një formë flagrante të themi luftës kundër lirisë së shprehjes. Pra, është një nga format më flagrante që ka bërë qeveria shqiptare për të mbyllur një platformë. Se okay, mbyllim sot TikTokun, nesër do dali dikush tjetër që duke përdorur nuk e di Facebookun, mund të vriten rruga, mund të bëjë një sherr shumë i madh. Ta mbyllim edhe Facebookun, ta mbyllim edhe Instagramin, të mbyllim gjithë internetin në Shqipëri dhe welcome diktaturë. Dhe tjetra, e fundit, atëherë a ndodhin në Kosovë aksidente në rrugë, se në Shqipëri ndodhin plot. Kam një pyetje për ty. Patjetër që ndodhin fatkeqësisht. Atëherë shumë mirë, i mbyllim edhe makinat, mos dalim me makina nëpër rrugë, ti heqim edhe patentat njerëzve për një 3 vite se do ndërgjegjësojnë njerëzit. Pra kjo është në një formë shumë cinike dhe e ndyrë e të bërit politik, dash më tepër. Vetëm ne më pak se 2 muaj tashmë kemi zgjedhjet 11 maj. Dhe partitë politike të reja në Shqipëri, duke qenë se nuk kanë dot akses në televizionet tradicionale, përdorin platformën TikTok për të shkuar tek njerëzit dhe për të thënë politikat e tyre, premtimet e çdo gjë tjetër. Dhe qeveria shqiptare, duke qenë se ka aksesin 90% në gjitha mediat, e mbyll këtë platformë për shkakun se për shkakun e thjesht, sepse nuk kërkon që t'i lejoj akses partive të reja politike dhe do ta bombardoj me propagandë qytetarët shqiptarë duke informuar vetëm nga televizioni, duke mbyllur TikTokun, Facebooku nuk ka algoritmat e duhur, Instagrami përdoret vetëm nga të rinjt, nuk ka përsëri algoritmin e duhur për shkuar tek sa më shumë njerëz. Dhe patjetër këtu në Shqipëri shumë ekspert e shikojnë mbylljen e TikTokut, një formë që kryeministri i vendit ka bërë vetëm për zgjedhjet e 11 majit. Dhe kjo nuk është rasti i parë, sepse nëse e kthehemi në zgjedhjet e vitit 2021, që ka qenë dhe koronavirusi, në jugun e Shqipërisë, për shembull në Gjirokastër, në Korçë, ka shumë shqiptarë që jetojnë në Greqi, apo edhe minoritet grek, të cilët në kohë zgjedhjesh vinë edhe votojnë. Dhe në kohën e zgjedhjeve të mbajtura në vitin 2021, u mbyllën kufit me Greqinë fiks në kohën kur do mbaheshin zgjedhjet. Dhe pasi kaluan zgjedhjet, pas 15 ditësh u hapën prapë. Tani, fali pak se kjo është thyesh ndërgjegjen e qytetarëve shqiptarë që ti po e bën mbylljen e TikTokut vetëm se të kërcet për dhunën aty, të kërcet për problematikat që prodhojnë rrjetet sociale në gjithë botën dhe jo vetëm në Shqipëri, dhe në ana tjetër nuk e marr asnjë mas as për themi bllokimin e faqeve pornografike, as për bllokimin e Snapchatit, i cili është më i rrezikshëm se sa TikToku, sepse ka manjak aty, ka ngacmime seksuale e të tjerë të tjerë. Le të pyesim ti vetë për shembull tani, a ke akses, a ke përdorur, aktualisht kam akses në TikTok, pra nuk ka pasur paktën deri tani asnjë lloj problemi paktën. Nuk ka pas problem. Megjithëse nuk ka pas deri tani probleme, por është njoftuar që ditën e sotme do të jetë dita e fundit që ne do të jemi me TikTok, por që në TikTok kanë hapur pra këta ekspertët e teknologjisë e të tjerë deklarojnë se do të jetë shumë e vështirë për shkakun se mund të hapet me VPN të ndryshme, me adresa të ndryshme, do të jetë shumë e vështirë për ta mbyllur. Të paktën do shikojmë çfarë do ndodhi. Ndërkohë që opozita shqiptare kryesuar nga Partia Demokratike në datë 15 mars ka lajmëruar një protestë në orën 19:00 përpara kryeministrisë për mbylljen e padrejtë të cilësuar prej tyre të TikTokut. Pyeta për punën e aksesit, sepse po shikoj edhe një lajm që duhet ta mbyllësh ti vetë, për shembull, ta mbyllim ne që për shembull nëse jetojmë në Shqipëri, do ta mbyllim ne të mos kemi ne akses apo mbyllet automatikisht. Si është rregulli? Tani po vajti puna që ne vetë disomi sipas një vendimi të qeverisë, atëherë na thot qeveria që ore
ju s'do merrni frymë sot dhe ne s'do marrim frymë. Jo, nuk ka me këtë, thjesht do hynë do bllokojnë gjithë mundësinë që qytetarët të hyjnë në këtë rrjet. Pra nuk është se I kërkohet individëve mos hyni se bëni vepër penale, por do e bllokojnë ata. Por ka diçka tjetër, për shembull, sepse duke qenë se u hap ky muhabeti tani për shembull faqet e këtyre llotove në Shqipëri për shembull janë të mbyllura, nuk aksesohen, kur ndërkohë më treguan që me VPN shumë shqiptar I aksesojnë për të vendosur basta online për shembull, një nga format. Kështu më thanë do funksionojë edhe TikToku, që do hyhet nëpërmjet VPN-eve të ndryshme që nuk kapen dot, ose është shumë e vështirë për t'i mbyllur dhe njerëzit do aksesojnë prapë. Por do të jetë shumë e vështirë se jo të gjithë I dinë këto triket që t'jep interneti. Po në fakt disa trike që përdoren dhe siç the edhe në Turqi përdoret një trik I tillë për të hyrë për pasur akses në një tjetër platformë. Ke ndonjë informacion për shkakun sepse dim që nga TikToku edhe shumë influencer, shumë personazh të njohur edhe fitojnë. Ke ndonjë informacion për ta si është reagimi I tyre, do t'i bashkohen grevë, protestës ndoshta me 15, do t'i bashkohen thirrjes së PD-s? Këtë nuk e dim, fakt se do presim për ta parë do I bashkohen apo jo, por në fakt do jetë një mori njerëzish të cilët do mbeten të papunë. Pra, ne vuajmë në Shqipëri realisht për shkak të papunësisë së madhe, sidomos e të rinjve, të cilët kishin gjetur veten dhe krijonin fitime nëpërmjet platformës TikTok, gjithmonë duke bërë pra në formën që unë e kam parë, se nuk kam qenë gjithmonë me format e disa prej që bënin shere, bënin bullizma e tjerë rrjetet në TikTok. Por ka pasur shumë tjerë të cilët krijonin klikime duke bërë humor, duke bërë batuta të lezetshme, duke imituar, duke kërcyer, duke vizituar vende të ndryshme. Dhe mendoj se Shqipëria, e cila për mua në vitet e fundit është reklamuar shumë në TikTok, në vendet e huaja do humbas edhe pik vet pra turizmi që kryeministri e reklamon aq shumë. Por do mbeten shumë të papunë si pasojë e mbylljes së TikTokut, sepse në Shqipëri, sipas informacioneve që kanë dalë, janë rreth 1.4 milion përdorues të TikTokut. Është përdorur dhe përdoret masivitet. Unë shikoj edhe tek denoncimet që bëj vetë që ndjek çështjet e shëndetësisë apo çështjet ndryshme kur nxjerrin për shembull si ku ka gënjur një politikan, si ka gënjur e tjerë, dhe domethënë janë 500.000 shikime, janë 200.000 shikime, pra domethënë të cilat janë 200.000 njerëz në Shqipëri që nuk informohen dot nëpërmjet ekranit televizorit se s'na lejon neve ndoshta ne gazetarëve kush për të thënë këto të vërteta dhe përdorim TikTokun. Tashmë s'do ta kemi më. Po këta të tjerat që drejtojnë në Shqipëri do të kenë ndonjë akses tjetër? Ta kanë gjithmonë akses, s'kan nevojë sepse kanë mediat. Kanë mediat. Pra, ne shumicën e mediave në Shqipëri shumica e mediave kontrollohet nga qeveria dhe kjo është fakt, nuk po e them unë si gazetar. Është fakt sepse mjafton për shembull po të shkarkosh, kemi në një platformë këtu në Shqipëri të një televizioni që se nuk dim se funksionon tek ju a bëhet reklam apo jo, por është është shkarkuar nga shumë shqiptar që ka gjitha kanalet. Po të shikosh një moment kur del kryeministri Rama, thuaj se 90% atyre televizioneve e kanë kryeministrin live. Kur del opozita e kanë vetëm 3, 4, 5 maksimumi. Kur dalin partitë e reja nuk e ka asnjë televizion. Deklaratën që ato kanë, shqetësimin që ato kanë, dhe prandaj e mbyll edhe qeveria përpara zgjedhjeve TikTokun dhe thot për një vit. Çfarë do bëhet për një vit? Më thuaj ti mo, çfarë do bëhet? Do ndërgjegjësohen të rit, kur Shqipëri ka dështuar sistemi I shkollës, ka dështuar mënyra se si funksionohet dhe se si kujdesen për fëmijët në shkolla, edukime, çdo gjë tjetër, problematika që lidhen me familjet e tjerë, dhe ne merremi me hallkën e fundit, sepse normalisht prindi do duhet kujdeset për fëmijën e tij, çfarë përdor, çfarë shikon, TikTokun e çdo gjë tjetër, se pastaj çupa. Dhe një pyetje të fundit kam përmend edhe vetë për një vit. Mendon që do të rikthehet pas një viti, megjithëse nuk më shpejt. Sa të kalojnë zgjedhjet? Pas zgjedhjeve. Pas zgjedhjeve do dali, domethënë shikon ne kemi bërë, domethënë shumë mirë, kemi bërë këtë, kemi arritur atë, do e hapim, domethënë edhe e lajmi që disa përfaqësues të rrjetit social TikTok nga Kina do të vinë për të parë, për të vëzhguar në Shqipëri, I beson këtij lajmi? Si komentohet atë? Realisht unë kam si gazetar, domethënë kam gjithmonë atë premisën që nuk I besoj asnjë deklarate
të asnjë funksionari publik, duke qenë se konsumojnë goxha gënjeshtra, domethënë këto 34 vite më çfarë të them, duke qenë se jam dhe reporter i politikës dhe i ndjek, domethënë edhe punimi im i masterit ka qenë në funksion të premtimeve elektorale që kanë bërë secila parti. Nuk i besoj sepse duhet ta shikoj të kryhet si fakt që unë pastaj them po i besoj apo nuk i besoj X-it apo Y-it politikan, aq më tepër kryeministrit shqiptar që të japun diçka për galla aty. E nisin vitin 2013 kur erdhin pushtet që unë do siguroj 24 orë ujë për qytetarët shqiptar, në vitin 2021 tha është e vërtetë që se kemi realizuar, por këtë mandatin e fundit do ta realizojmë. Erdhi 2025 tani vetëm përpara pak javëve tha çfarë bëjmë, tha se i lekët i kemi çuar në për puna të tjera, nuk ka ujë akoma 24 orë për shqiptarët, se ka 34 vite që bëhet ky premtimi. Është për të futur në librat Guinness. Duke qenë se jemi një ditë para festës së verës, 14 marsit, një gjë do të më mbetë merak që në TikTok nuk do shikoj ballokume. Por shqiptarët aty apo Elbasan, un jam i atij qarku të Elbasanit. Okej. Kështu që mund vish vetëm aty mund të shijosh si e vërtet ballokumeve. Të tjerat pastaj. Ti nesër ku do të jesh? Do të jesh në Elbasanin tënd apo do të jesh në krye të detyrës në punë në Tiranë? Me zemër jam gjithmonë në Elbasan sepse është, pra unë e kam shijuar, jam rritur me atë festë dhe ka një tjetër magji, por do të jem krye detyrës, çfarë bëjmë? Këtë profesion kemi zgjedhur, teksa të tjerat kanë pushime, ne do duhet të raportojmë, të shikojmë ngjarje, të raportojmë për ngjarje, të ndjekim çështje sociale. Kjo është puna jonë. Faleminderit shumë edhe për kohën dhe gjithmonë gatishmërinë, Osman, të urojmë punë të mbar. Faleminderit, ju përshëndes dhe juve, ditë të mbar. Gjithë të mirat.